Gratë e disa bloqeve të banimit në zonën informale të stacionit të zooteknikës në Kiras të Shkodrës janë bashkuar në një protest, në përmjet të cilës si kërkojnë bashkis të shtroj rrugët në këtë zonë, duke theksuar se kanë 30 vite me zgropave dhe baltës. Bashkia ka nisur ndërtimin e aksit kryesor rrugor të kësaj zone, por gratë kërkojnë që ky projekt të shtrihet edhe tek bloqet e banimit, ku banojnë mbi 500 familje. Kërkojmë shtrimin e rrugës. Kena bon kërkesë me shkrim bashkisë, komuniteti krejt ka vënë firmat dhe nuk kena marrë akoma një përgjigje. Dhe tashi, komplet zona është komunitet me shtëpi legalizume. Ujin e kena sjell shumica, pjesa dërmuese me kontribut vullnetar, edhe ndriçimin e rrugës me kontribut vullnetar. Këtu në zonën tonë s'është bën investim absolutisht. Kërkesa jonë është minimale. Kërkojmë asfaltimin e rrugës. Kërkesa jonë është që me vënë dorën këtë rrugë. Kena 30 vjet që i na këto. Shtetet ja kena plotësuar 8 tëna detyrime që ne ka thonë. Kena është vend informal. Kena bë leje tapia të shtëpisë siç ne kanë thonë ata, i kena plotësuar të gjitha kushtet që kanë thonë. Kena lejen e shtëpisë i kena 8 tëna. Sot i na 10 minuta larg qendrës së Shkodrës. Nuk kena mundësi me dal pa çizme ndër shtëpisë, nuk është normale. Po dalin rrugë dhejnë ma e të vërmoshe gjithkon për turizm, për ato që ju pëlqen aty në për me fitu a pare. Na dhe na njërësi na. Na kena fëmijnë që shkojnë shkollë, kena fëmijë të smurë. Rruga është, fëmija janë një zvarëzat me shku shkollë, janë këthuje se janë lagë kamë, nuk më nërinë 6 orë me kamë të lagë ta. Kena fëmijë të smurë. Rrugën, i këtë rrugë që i për jeshini, mi 4-5 herë burë jem ka prunë zhavarë me lekë dë veda, vesh me mujtë mjau shtru i fije sa me kalu me shku shkollë. As në vinë me si, as në vje kur kush se thonë ku jetoni. Nasi me kenë... Këni jetojmë? Po. Ka që lypim, nasi lypim as i gjama shumë. As ka të vetë kush se si jetojmë as i ashto. Edhe shtu dhe në dritave burrje me ka ngri me lek të vida. Protestës së grave ju bashkua dhe një burë, pasi i për burat e tjerë, thanë se janë në punë, edhe se nuk kanë mundësi të jenë të pranishëm dhe në orët e pazites. As për i kërkojmë buk, as uj, as gjonë, vësh rrugën. Me dalë malësit mëllë, nuk ka derë shpijet, që nuk i ka shku asfaltin derë shpijet. Dhe më thonë, kështu nuk ka bova aki në Shkodër më rëndë, me kënë kje punë, kja është dëmë, kja tërpë. Sa vjetë kje që i banën këtu? 30 vjetë. 30 vjetë më vaqë. Më vaqë. 30 vjetë më vaqë. Barë dhe mërë. Mjediset tek ish stacioni zooteknikës në Shkodër, u kthye në zonë informale pas vitit 1992, ku erdhen dhe ndërtuan shtëpitë e banimit mjera familje nga fshatrat e mbi Shkodrës, kryesisht Dugagjinit. Qyteti i Shkodrës është i rrethuar në zonë informale për infrastrukturën e të cilave nevojiten projekte që japin zgjidhje të qëndrueshme, edhe jo që kalojnë edhe 30 vite të tjera në pritje.